أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نفعندرين صلوات ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem dedim. Hocalar tın deruvar. Familjar tın nanës tonë rahmetikës. Miqë dhe dashamirë të pranishëm në këtë moment kur e kryjmë detyrën e fundit që ka besimtari karshivllahu të ti besimtar. Me pru mi a fal namazin e gjenazës dhe me sjell të varezat dhe me varos. Për ta kuptu një mesaj shumë të rëndësishëm na që jemi gjallë. As kush prej neve për mi dhe s'ka me mbet. Pa marë parasysh kush qëfar pushteti ka. Pa marë parasysh kush sa pasori ka. Pa marë parasysh kush sa është i njafshëm dhe ka famë. Gjithë ata një ditë kanë mu balafaqu me melekul mautin, me melaqen që ja merë shpirtat njerëzve, sepse çdo gjë që ka fillimin e vetë, e ka edhe mbarimin e vetë, thot Allahu i madhishëm kullu men alejha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhul gjelali wal ikram, krejtë që ka është e krijuar ka për të shkatru, e do ngellet veç madhnije e ti dhul gjelali wal ikram, a i kjo është madhështor dhe është fisnik. Të dashur vëllezër, sot na e varosëm nanën ton, nanën e disa shokve dhe miqve ton, nanën e agjikzimit i cili ndroj jetë para nanës vetë, dhe nanën e afrimit që është akoma gjallë. Na lusim Allahun e madhërisëm që këtë dvorë ku e vendosëm këtë nanë, Allahu të bën një bashër për bashëve gjennetit, dhe të mos e bën një gropë për gropave të gjehenemit. Të dashër dhe zë shifni, këtë janë vareza, këtë këta një ditë kanë qenë gjallë, edhe njëra për qëlimeve që i ka për cilja e gjenazës dheri në varimin e saj, është ajo që na sot fatkesisht po du me e kuptu. Edhe kur vime dhe i përcjellim gjenazet në vareza, hala bëj muhabet për dynja, hala bëj muhabet për sport, hala bëj muhabet e biznesit. Po, ne të shkuna për varime, e të i përcjell për të gjamia tërtevorët, hala gjithna se kemi marë mesajin kryesor. Kjo non që ndrej jetë dje, dhe e varosim sot, dhe krejtë këta që janë, kanë vdek vite për para dhe janë varos, e kanë një mesaj për mu edhe për ty, për ne që jemi gjallë, edhe ata ishin bitok, edhe ata punonin për dynja, edhe ata bënin gara me zvete kush ma shumë pasuri ka me bon, edhe ata luftonin për me blej shpia e toka e kere e me shtu pasurin. Momenti kur janë vendosë ata në vërë, edhe momenti kur e vendosim nanën tonë tash në vërë, kret ai mund, kret ai angazhim, kret ai djerës, kret ai idhnim, kret ato zënka dhe grindje që kemi pas mes nesh për dy njo, kjo non dhe këtë ta njerës që janë të në vareza, edhe na kur të vdesim, do bohemi pishman. Atëherë na dhe kuptojmë se nuk ja paska vlejt, nuk ja vlejnë mu i dhnu vlau me vlaun për një copë toke, nuk ja vlejnë mu i dhnu vlau me vlaun për një autoritet e pushtet edhe famë, nuk ja vlejnë mu i dhnu vlau me vlaun e ti për një copë pasuri, sepse vjen dita dhe momenti, deshtëm na apo nuk deshtëm, krejt ato kena mi braktis, dhe krejt ato kanë me nalon, e në këtë vend kur na edhe pak do të largohemi prej varezave, e do ngelit nana jon e vetmume, asaj nuk kam i bo dubi pasuria që e kalon këtë bot, as shpijat, as duqanet, as mali, as ari, as argjendi, as fmija i vet nuk kanë mundësi i bo dubi. Kret ajo për cilën na lodhemi, raskapitemi, mbetemi pa gjumë, edhe i lomë pas dore shumë veprat mira, sot asaj nuk i bëjnë dobi. E dini që ka i bëjnë dobi, rahmetikës tash në këtë moment,
kur na e kemi vendos në varr, edhe kur na do të largohemi prej varezave, i bën dobi shahadeti i saj që e ka thonë kur ka qenë gjallë. Na e shohim ka një herë në për varezat tona, vjen hoxha te krya dhe i thotë vdekurit, thuj la ilaha illallah. E dini çka është kjo? Studenti me shku në fakultet në provim, pa mësu, pa u përgadit. Edhe më ardhë studentit tjetër që është përgadit, e me i thonë, kështu shkruje. Apo valë dhe kalon provimin njeri, të ja diktu tjetërit përgjigjet e sakta pyetjeve që i parashton, profesori, është shumë shtirë. Andaj, kush e ka thonë sa ka qenë gjallë, la ilaha illallah, Muhammedur Resulullah, i bën dobi tash i këtë moment. Edhe në momenti që na embulum gjenazën, trupin e saj me ponica, me drasa, edhe i bëhat asaj tërë mrena në vërë, vjen shahadeti e i bën drit. Vjen namazi dhe i bën drit. Vjen agjërimi dhe i bën drit. Vin punë të mira që i ka bo rahmetlika dhe i bën drit. A shef një lazni, këtë moment, kur gjon për të dunjas nuk ka vlerë, vetëm atë që kemi për Allahun e madhreshëm, dhe nga jo pasuri që na e ka dhonë Zoti, kemi dhonë dhe u kemi ndimu atyre që kanë pasë nevoj. Ajo në këtë moment në në zonë. Qila është porosia për kësaj? Une edhe ti që jemi gjallë, i përvjelin praha të bëjmë punë të mira, se as unë, as ti nuk e dim, thot, arim mbramjen gjallë. Do shta dikush për neve mbramje vdes e nesër e bin këtu me varos gjenaze në rënd. As unë as ti, as kush nuk e di. Unë që flas edhe ti që ndëgjon, nuk kemi garantë se kena me vazhdu deri në mbramje. Pyetja që parashtrohet është, a thu val, me të ardhë melekul mauti, me lagja që merë shpirtin në form të një njëriut, dhe bën bised me ty, thot kam ardhë me ta marë shpirtin, edhe me ta parashtu një pyetje, a je gati, përgjigjen le t'ja jep se cili vetë vetës. Me ardhë meleku me ta marë shpirtin, edhe me thonë, a je gati, nëse ki përgjigje pozitive, je mirë. Kam frikë që shumica për neve kanë me thonë, a mundet me mashtu afatin? A mundet edhe një afat me madhon? Edhe një shans me madhon? Kështu kina me thonë na, kur të vendosemi në vërë, e kur të balafaqohemi me provimin final të jetës sonë, kush është Zoti jot, kush është pejgamberi jot, kush është feja jote, e besimtari të ketë përgjigjet e gdhendura në kokën e ti, sepse ai me ato ka jetu, e thot Allahu është Zoti im, Islami është feja ime dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pejgamberi im. Atëherë na do e shohim se sa pas ka qenë e nevojshme na sa jemi gjallë në këtë afat kohor, mu përgadi që në momentin kur çdo gjë ka me në braktis, na shoqërojnë veprat e mira tona që i kemi bo. O njeri, linde duke qa, e njerëzit për rëthej e qesheshin, bëj pun të mira sa je gjallë, që në momentin kur ti do vdesësh, e njerëzit për rëthej e kanë me qa, ti t'jesh duke qesh. Kjo është porosia dhe fundi që na e themi duke lutë Allahun e madhreshëm që këtë nanë që sot e varosëm në këto vareza, Allahu këtë vartë ja bën një bashkëve, bashkëve gjenetit, familjes së ngushtë, djalit, nipave, motrave, mbesave, Zoti sabrin dhe gajretin, dhe gjithë juve që keni ardhë me nderu gjenazën fillimisht, rahmetlikën, pastaj familjen, Allahu ju shpërbleft me shpërbimet e mëdha, walhamdulillahi rabbil alamin. Vazhdim tash do të fillojmë me ceremoninë e varrimit, do të bëjmë një dua inshallah.